Respekt. Me dal ti o Edisa, thot Gimbo, baba im është kinez. Thot Gimbo. Ka lidhje me Edisën, thot. A s'ka lidhje fare, se kanë 100 ditë dhe flen gjumë, o zotri, 3 javë ka këtu brenda. O zotri, ka 3 javë këtu brenda. Atje s'ponta. Shiko Mali, Mali me Se krevati. Krenaria e kësaj shtëpie. Të paktën 40 ditë që flen, të paktën, po ka flet dhe para, po të paktën 40 ditë që flen. Ashtu, unë e kam... Ore ka hall tjetër. Unë e kam këtu, valla, luftën. Ky njeriu këtu, po të një herë, dëgjo argumentin. Ky njeriu këtu nuk ja jep votën këtij një javë përpara, duke i thënë ky që ai nuk të luj, ja jep votën një javë mbrapa, duke mos i kërku këtij, mos i kërku këtij, dëgjo, mua mos më luj. Bravo, Miri. As votën dhe e ti vetë ti tani. Dhe ky nuk do ta luante këtë, se do ta kuptonte vetë. Jo, jo, do ja thushe ti me gojën tane! Me gojën tane, o Mali, do ja thushe! Nuk bën. Me gojën tane! Po nuk ishte zgjedhje e elitit, mo ishte kuti Pandore. Edhe sikur t'ja kishte Jo, thënë Mali, Selin, jo, o po të Juela. bashkëpunim. Ai i ka thënë, në qoftë se ti e bën lider, edhe unë nesër bëhem lider me më thënë, o ti, a do me të prek jo, të lutem, po bëhet me bashkëpunim pra. Po lëri. Ky është argument. Unë e parashikoj, unë e parashikoj. Ke në rregull. Unë e parashikoj. Edhe Shëndriti i ka thënë Rogerti që unë e kam shok Malin, pra i bie që unë nuk e prek Malin. Këtu i ka thënë. Po shihni më lotrën ta. Ja pra që dali ky. Po nuk del ky. Pa se s'do ti. Sepse është prej mbes. Nga kush? Nga shpërthimi. Dëgjoje për argumentin, nuk ka lidhje besa aty. Dëgjoje argumentin. Po si s'ka lidhje Ja pra besa? dëgjoje. Po ta them edhe një herë. Ky njeriu këtu duhet O vlla ka qenë shok të dy, o vlla, e dëgjova argumentin, o zot. Kur ka qenë shok, mor o Rogert! O Rogert, kur ka qenë shok? Kur ti erdhi shoku te shpella dhe nuk erdhi një ditë me e pyet o djalë a je mirë. Kur ka qenë shok more? Kur ka qenë shok? Kur ka qenë shok kur s'erdhi një herë te shpella me Do kohën e vetë si brikena. Ti po pra Mali. Do kohën e vetë si brikena. Mali 100 ditë nuk u socializu dot një herë. Nuk ka pas marrëdhënie dhe shoqëri me asnjë përveç Senaldës. Me sa veta, me 35 veta që kanë hyrë dhe kanë dalë, ai djalë ka qenë shok vetëm me një. Edhe Loren që e bëri shoqe i rrasi shkelmin e preu mbes prej Mirit. Mali, Mali është njeriu më antisocial këtu brenda, nuk e kuptoj se si mund të ishte një komunitet që si thu njerëzve mirëmëngjes mirëmbrëma, E di nuk që e tha di. para, unë tha rri me brikenën tha se s'kam me këtë rri, në këtë shtëpi. Po jo më jo, rri deri në fund vetëm ti, qëndroj ati i fortit mal që je gjithmonë, që ke thënë gjithmonë. Te vota po ka veç. Çau e di sa bëja nami. Po te vota po ka pra veç. Veç te vota po ka pra, sendi do. O Maj, po pse s'ja vjen një javë më përpara po bëre shpër atë drejt Rogertin lider, pse s'ja vjen një javë më përpara? Sepse ishte Jam sigurt Senaldo që dhe ti këtu janë brenda dhjera, ke po, lujt vetëm për Senaldon. Shife Ciao. ky tani, shi, Ti si ti s'ke dalë dot në debat, o djalë. Oj, se Prej një Senaldos ti s'ke dalë dot në debat sy në sy me Oj, se njerëzit. një Je në gjumë, o djalë. Ka O nisur djalë që flet me Jo, fjalët e mos Juelës, imagjino çfarë pike ke arrit. Jo, mos Flet ti me të fjalët e Juelës. Ti s'ke Jo, pas more. guxim me kriju një shoqëri, s'ke pas guxim me i shpreh emocionet e tua. Dhe me një Lore që e bëre shoqe i rrase shkelmi sepse ti je i pabes dhe ti je mos mirënjohës në Ajo këtë tha shtëpi. du me.